Adrenalin kime pas, mosu tut, sigur diye. Çöre prono alı atje post. Gjeladin. Kjo djali. Për nani në gjeladin, gjithashtu dhe djali në qe. Arjan Çani, këto është një vend një bukur në pesh. Shikoni këtë gjirë që po bëj. Në është aja parë një jetën tim që bëj këtë gjirë. Tash po të të bekimi njës kur kanë hypë këtu dhe kanë qajt. Nga adrenalina. Ta kesh me dje. Tash do të shohim a qanë apo nuk qanë. Edhe unë deshta me hypë, po nuk më lejon që puna kam stend. Se nuk po lejoj ka, se s'kisha lon vetën. Ndorë zotit. Tash ki me shku, për i këtu direkt të erë janë qani. Tash e shofim. Ka dalë, ti ka dalë e njëse. Jo. Ullësh, në shohu. Mosë të tutë. Gjeki, unë thash ki adrenalin, ka dro, po je i sigurt. Jam i sigurt që në uki. 1.000.000%. Ja, ka të shandetin. Mosu tut. Ardi, mos në mërë tyren. Ardi. Ta shki me shru prapa, para. O, mosu tut. Jo, bra Ardi, sigur ti e vetë një me. Do të shijosh dhe kur dhe të arash. Bol. A e mirë? Ardi, bravo Ardi, bravo! Bravo Ardi! Ardi, kalaj! Kalaj, baju! Baju he muri dhe! Bravo!